σε ψεκιό κεμερί. Εγκατσού ορμέντι να μιερί. Νεβαρ φρίδε καός. Μετανί. Και ο καβιέρο γιτσκά να τζέπα τε στο πιτούεα. Δόν του βιέν ενεσιέδιε. Ιού. Δε γιτ εντίνι μίρτε. Ιού. Ναι. Jemi mbledhur sot për të thënë ball ma. Ball kemi duruar. Ato që durojmë për ditë, që kur këta erdhën pushtet. Sot ne nisim rrugtimin drejt një fillimi të ri. Bravo! Për cilin ka nevojë kaq shumë vend ynë. Për cilin ka nevojë kaq shumë çdo shqiptar. Për cilin ka nevojë kaq shumë çdo fëmijë i ri dhe i re. Sot jemi këtu për ta shpallur të vendim me zë të lartë. Po, duam zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Duam pun, duam ta vëm interesin e njerëzve thjesht të parin. Duam një të ardhme dinjitoze që na dhën krenar për vendin ton. Duam shpresën, shpresën që po lind nga ky bashkim më i madh i historisë. Histore, histore. Sot jemi të bashkuar. Sepse nuk e pranojmë dot më të gjendje. Jemi të bashkuar të shesh, sepse kemi besim, se mund betojmë një jetë dinjitoze. Jemi të bashkuar nga alarmi kontar, vendër kontar, se pushteti korruptuar dhe kriminelët duan të vjedhin zgjedhjet e arshme. Sot jemi bashkuar për të marrë një vendim të madh. Vendimin për të ndarur një herë mirë maskaradën e gabitjes zgjedhjeve, ose do të bëjmë zgjedhje të lira, ose zgjedhje nuk do të ketë. Zgjedhjet e njollosura nuk do t'i pranojmë. Zgjedhjet e standardeve të krimit në vend standardeve të Europës nuk do t'i pranojmë. Zgjedhje me kriminel të vest me pushtet nuk do t'i pranojmë. Zgjedhje që shtëmbrojnë vullnetin tuaj, vullnetin e shqiptarëve, nuk do t'i pranojmë.